Në dosjen e SPAK, teksa shpjegohet afera Qes Dia, prokuroria evidenton 700.000 euro fatura fiktive të Dias së Kastrioti Ismailajt. Nga këto pagesa fiktive, SPAK evidenton një në drejtim të kompanisë Nereida, në pronësi të babait Arjan Laçit, i cili ishte një prej bashkëthemeluesve të Dia, edhe ky një mik i hershëm i Ilir Metës. Laçi mori 320.000 euro, ndërsa më pas rezulton edhe financuesi Lëvizje Socialiste për Integrim. Kastrioti Ismailaj edhe gjatë periudhës së kozgjatjes së kontratës ka kryer transferta fiktive. Ai ka paguar shoqëritë Nereida në shumën 31.902.000 lek. Kontrata e nënshkruar në datë 2 shtator 2010 me Dia dhe kalimi i parave në llogaritë të Nereidas gjatë vitit 2010-2011 dhe Barita International Limited për identifikimin e debitorëve në shumën 100.000 dollar, ndërkohë që ky proces nuk është kryer. Shoqëria Dia ka paguar 16.800.000 lek për shoqërinë BTF për blerjen e motorëve, ndërkohë që u vërtetua se shoqëria BIT nuk ka blerë makineri dhe pajisje. Shoqëria Dia ka kryer pagesa për shoqëritë SF në vlerën 4.525.771 lek dhe për shoqërinë AIC 6.500.000 lek me përshkrimin rikonstruksion zyrash, ndërkohë që nuk është kryer ky proces. Pagesa fiktive këto të kryera gjatë vitit 2010-2011. Për të theksuar është fakti që sipas dokumentacionit administruar, rezulton se shoqëria Nereida SHPK kishte si ortak shtetasi Nikolin Laçi, i cili është edhe babai i shtetasit Arjan Laçi, i cili po ashtu ka qenë edhe administratori i kësaj shoqërie. Hetimi i këtij procedimi penal ka provuar se Arjan Laçi ishte lidhje miqësore e shtetasit Ilir Metaj dhe njëkohësisht ka mbështetur financiarisht Partinë LSI, kryetari i së cilës ka qenë pikërisht personi nën hetim Ilir Meta. Gjithashtu, duhet evidentuar edhe fakti se sikurse edhe më lart cituar, shtetasi Arjan Laçi ka qenë fillimisht ortak i shoqërisë Debt International Advisory, së bashku me shtetasin Kastrioti Ismailaj, e themeluar në datë 5 korrik 2010 me një kapital prej 50.000 dollar, me selinë adresën Trident Chambers, kutia postare 146 Road Town, Torjola, British Virgin Islands, thuhet në dosjen e SPAK.